është vërtet befasuese ajo që ka ndodhur në politikën shqiptare, edhe që po vazhdon të ndodhë. Në Shqipëri është krijuar një shtet paralel islamik, dhe konkretisht në 22 janar 2009, kur Kuvendi i Shqipërisë miratoi me votat e gjithë partive parlamentare ligjin për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Komunitetit Musliman të Shqipërisë për rregullimin e marrëdhënieve ndërsjellë. Islami ishte vetmja nga fetë që kanë arritur marrëveshje me shtetin shqiptar, që ka përcaktuar se parimet, bindjet dhe praktikat e saj e kanë përardhje nga burimet e legjistacionit, në këtë rast Islami. Por legjistacioni Islam ka të bëjë me shtet formimin Islam, me ndërtimin e shtetit teokratik Islam, jo me ushtrimin e fesë në kuadrin kushtetues laik. Dhe kur shteti një me ligj se burimet e legjistacionit Islam përbëjnë bazën e rregullat sipas cilave do të ushtrojë feja islame në Shqipëri, atëherë kjo do të thotë se është krijuar me ligj një shtet paralel islamik, në cilin Islami është fe zyrtare, në kundërshtim me kushtetut në Shqipërisë, që thotë se në vendin tonë nuk ka fe zyrtare. Dhe dini pse ka ndodhur kjo? Sepse Shqipëria është bërë pjesëtare në organizatën e Konfederatës Islamike dhe Organizata e Bashkëpunimit Islam. Organizata e Bashkëpunimit Islamik numëron 57 vende anëtare, shumica e cilave janë vende me sistem shtetëror islam, edhe prej tyre disa shtrihen në Lindjen e Mesme, në Veri, në Azinë Juglindore, Azinë Jugore dhe në Amerikën Jugore. Gjuhët zyrtare kësaj organizate janë gjuhë arabe, gjuhë angleze dhe gjuhë frëngë. Kjo organizat paraqitet si përfaqësuese e përgjithshme e botëkuptimeve islame në botë. Është vërtet e pakuptueshme që Shqipëria evropiane të qëndrojë në krah të Afganistanit, Algjerisë, Azerbajxhanit, Kamerunit, Xhibutit, Iranit, Irakut, Sirisë, Libanit e kështu me radhë. Edhe kjo është një vendimarrje Sali Berishës me qëllime të paracaktuar apo interese ende të pashpallura. Autori Kastriot Miftara i afron arsyetimin e tij, sipas cilit arsyeja është e thjeshtë. Sali Berisha kishte në pushtet në atë kohë, ashtu dhe Edi Rama kishte në opozitë, duke përfshirë edhe Ilir Metën, që u bashkangjitej atyre në pushtet. E dinin se vendet arabe të pasura me naftë, ku Islami është fe zyrtare, përbëjnë një burim të madh financimi për shtetin shqiptar, pavarësisht se cila parti është në pushtet. Por kushti që t'jepen këto para duhet jenë legjistacioni shqiptar. Dhe ekzistoi diku një neni tillë, si neni 2 i ligjit numër 10 datë 22 janar 2009, dhe për çdo 1 milion euro ose dollar që merr shteti shqiptar nga vendet arabe, në Shqipëri duhet ngrihet një minare, xhamie. Shumë xhami kanë më shumë se një minar. Me një megafon që të rrët ezanin arabisht, kuptohet se xhamit e minaret ndërtohen me para shtesë. Bulimi i Skënderbeut, nëse ju kujtohet, u krye nga shteti paralel islamik në Shqipëri. Ndonë se në Shqipëri gjuha zyrtare e Shqipja dhe kjo gjush sankcionuar në kushtetut. Në minaret e xhamive janë vendosur megafon, nga 4 në Sejqilën, që 5 herë në ditë të rasin pezimtarët për lutje në gjuhën arabe. Thirrje e zanit në arabisht me megafon nga minaret e xhamive është treguesi drejt për drejt i sovraniteti paralel, që ushtron shteti paralel islamik në hapsirën e shtetit shqiptar. Një tjetër treguesi i ekzistencës së shtetit paralel islamik është futja e mësimit fesë në shkollat publike, e maskuar si njohuri për fe. Në këtë lëndë nxënësit mësojnë gënjeshtra. Nëse një qytetar i Shqipërisë, në bazë të ligjit për drejtë e informimit, pyet në Komitetin Shtetëror të Kulteve se çfarë do të thotë në Shqip punti që shpërndahet në arabisht me megafon nga minaret e xhamive, ky institucion shtetëror i cili përfaqëson shtetin në marrëdhëniet me fe të njohura në vend, nuk është në gjendje të japë një përgjigje, ashtu siç e kërkon ligji, sepse nuk ekziston një kopje e Kuranit e përkthyer në gjuhë shqipe, e tillë që të jetë njohur zyrtarisht si version korrekt sa i përket pjesëve kontroverse. Që të jetë bindës ky përkthim shqip i Kuranit duhet shoqërohet së bashku me tekstin original arab, nga ku është përkthyer, të transiletuar në alfabet latin. Pra, që paragrafët e tij me përmbajtje diskutueshme të na jepen bashkë me tekstin përkatës në arabisht. Kjo është metodologjia korrekte shkencore. Nëse nuk ekziston një verifikim i tillë i kryer nga institucionet përkatëse, që nga Komiteti Shtetëror i Kulteve, atëherë unë dhe çdo qytetar laik i këtij vendi kemi të drejtën të dyshojmë. Gjithsesi,
Islami i moderuar apo i shëndetshëm s'përbën asnjë lloj shqetësimi, ndërkohë që islami radikal i zhbor i frikshëm, sipas autorit Lajr Trakipaj, gjatë dekadës së fundit në Europë, është vënë një tendencë në rritje e sulmeve terroriste me bazë një ideologji të mbështetur nga ta shtuquajturin islam radikal. Po çfarë është në vetvete islami radikal? Duhet të qartësojmë diçka thelbësore. Sulmet terroriste nuk krihen nga individ të indoktrinuar nga islami si fen tërsi, por në veçanti nga sekti selefist, sekti cili retorikën e tij zhvillimore ka të ndërtuar mbi xhihadin ose luftën e shenjtë, që si pas tyre do sjellë rendin e ri politik, ku shëriati ose ligji islamik mesjetar do të duhet të zvëndsojnë ligje dhe kushtetutat laike. Shumë studime kanë hedhur tezën se kjo ideologji sektariste e ka vendin e saj të eksportit mbështetëse në Arabin Saudite, e cila vlerësohet qartë azi si një nga mbështetëset më të mëdha të sektit në fjalë. Në një periudhë kohore prej 50 vitesh, Riadi ka investuar të paktën 76 miliard euro ose 86 milion miliard dolar për forcimin e lëvizjes selefiste, bazë ideologjike të lëvizjeve ekstremiste dhe xhihadiste në mbar botën. Këto para shpenzohen për ndërtuar xhami, institucione arsimore, qendra kulturore dhe organizata të ngjashme, në mënyrë që po të kuptimi sektarist selefist mund të reklamohet me sukses. Në Spanjë, gjysma e 98 xhamive spanjolle ku predikohet selefizmi janë në Katalonjë. Mjafton të kujtojmë sulmin terrorist të 17 gushtit 2017 në Barcelonë, ku humbën jetën 13 persona dhe u plagosën 130 të tjerë, për të kuptuar nivelin e rrezikut që na vjen nga kjo ideologji. Përveç se me përballjen me radikalizmin islam, Europa po përballet edhe me një problem tjetër, islamofobinë, e cila është një simptom e shpërbërjes së vlerave njerëzore, sipas atyre. Vlera tilla si mos diskriminimi, toleranca, liria mendimi, drejtësia, solidariteti dhe barazia, demonizimi nga mediat liberale i islamit dhe mungesa e kategorizimit ose ndarjes nga islamit tradicional i sektarizmit xhihadist, përbën një faktor ndihmues në perceptimin kolektiv evropian të myslimanëve si të papërshtatshëm dhe të rrezikshëm për shoqërinë dhe stilin oksidental të jetës. Në kuptimin më të mirë të situatës, mendoj se së bashku me dhënien e përgjegjësive duhet shtuar pyetjet e duhura. Një pyetje cilë si mund kom përgjigje e duhur është edhe kjo: si t'i ndihmoj myslimanët që të mos bien prej rrezikut fundamentalist? Si pas studiuesve të teologjisë, ajo çfarë kërkon ISIS-i të arri është zgjesimi i demografisë së myslimanimit të moderuar perëndimor dhe që t'i radikalizoj ata në mënyrë që të krijon kushte për një luftë totale civile. Duhet të vrehet se ky qëllim përputhet fort mirë me qëllimin e racistëve anti-emigrant. Të dyja palët duan një përplasje qytetërimesh të pamëdyshur dhe të plotë. Megjithatë, shtrohet pyetja: sa shkolla janë ndërtuar në vendin tonë nga financimet e organizatës islamike? Gjerë më sot asnjë, vetëm xhami, kudo, në çdo qytet e qendër banimi. Dhe në këto rrethana, a duhet dalë Shqipëria nga organizata e bashkëpunimit islamik? Si mendoni ju?